Majoranca konfirmoi dje se qeverisja e saj nuk është asnjë ditë në shërbim të qytetarëve. Refuzimi i dy amendamenteve të Partisë Demokratike të datës 27 janar për uljen e çmimit energjisë elektrike dhe uljet e çmimit të karburantit nuk ishte refuzim thjesht i propozimeve të opozitës, por një refuzim për të ndihmuar qytetarët për të lehtësuar jetën e tyre. Refuzoi pikërisht dyshja Rama Meta, të cilët premtuan në fushat çmime më të ulta dhe kosto më të lira jetese, por në fakt po u japin shqiptarëve për ditë më pak të ardhura, më shumë shpenzime, jetesë më të shtrenjtë. Majoranca nuk pranoi që familjet shqiptare të kursenin 112 milion dollar nga xhepat e tyre, duke hequr një bar të rënd që nuk i shkon vetëm atyre që përdorin automjetin. Taksa e qarkullimit, e cila në amendamentin drejtuar kuvendit u kërkuar që të hiqej, prek në mënyrë të drejtë për drejtë të gjitha produktet që shiten në tregjet shqiptare. Për shkak të saj, përdoruesit e makinave apo automjeteve, por njëkohësisht fermerët, biznese dhe të gjithë ato që varen nga karburanti, paguajnë 1.000 lekë taksa sa herë që blejnë karburant. Ndërkohë që secili konsumator që blen një produkt në treg paguan indirekt koston e kësaj barre të lartë fiskale në çmimin përfundimtar të produktit. Një pushtet që e ka më të kollajt që t'u heqë nga xhepi shqiptarëve 112 milion dollar në vit nga kjo taks, ndërkohë që bizneset pranë qeverisë përfitojnë njëkohësisht dhe nga paaftësia e administratës tatimore dhe doganore të politizuar dhe i kanë shkaktuar shtetit gjatë vitit fundit një dëm në evazion fiskal prej 1 miliard eurosh. Ky është alarmi që ka lëshuar dhe Banka Botërore me raportin e dieshëm, pikërisht mbi këtë shkallë të panjohur korrupsioni në vend që fajson drejt për drejt qeverinë, jo vetëm me paftësinë e saj, por njëkohësisht dhe me vullnetin e saj politik për të bërë palë me korrupsionin. Sot bizneset e ndershme kanë të pamundur të mbijetojnë vetëm si rezultat i korrupsionit, nga që qeveria i ndan ato në disa të nënës e disa të njerëkës. Dje, Majoranca kishte mundësinë që të mbante një nga premtimet e saj në fushatën elektorale në lidhje me çmimin e energjisë elektrike. Amendamenti i dërguar në kuvend nga Partia Demokratike lidhej drejt për drejt me uljen me 14% të TVSH-s për energjinë elektrike, e cila do kompensonte sa do pak rritjen e çmimit energjisë elektrike që ndodhi në janar të këtij viti me heqjen e fashës së mbrojtur nga qeveria. Por jo, dje Majoranca u dëshmoi qytetarëve shqiptar se sa për zemër i ka ajo braktisje në premtimeve të saj, pikërisht atyre premtimeve me të cilat ka marrë vota, duke rrëzuar me forcën e kartonave dy amendamentet e Partisë Demokratike. Qeveria dështoi të kthente përgjigje se pse ajo nuk e ul çmimin e energjisë elektrike.